Now we must go to Sweden, and Sweden is the Dhe tani jemi para një ndeshje tjetër shumë të rëndësishme ndaj një kundërshtari shumë të vështirë, sidomos kur luan në shtëpinë, një kundërshtari si Suedia, një ekip ndaj cilit kanë pasur vështirësi shumë të mëdha, edhe ekipet më të mëdha që kemi parë në kampionatin e fundit evropian që Suedia ka qenë një kundërshtar shumë i vështirë për gjithë kundërshtarët me të cilët është ndeshur. Mirë, po për ne do të jetë një sfidë tjetër, do të jetë një sfidë kur prap duhet të bëjmë miksimin e këtyre komponentave kryesore mbi të cilat e bazojmë lojën tonë, është një lojë kur ne duhet të tregojmë se sa jemi të aftë për të përballur me rival të tillë. Toni Dongjoni ka qenë pjesë e ekipit tunisian të Zvicrës, një ekip që besoj që ka pas cilësi goxhat më dhe këtë e ka dëshmuar edhe në kampionatin e fundit evropian të 21 vjeçarëve, kur Zvicra arriti pothuajse në finale. Prandaj mund të themi që bëhet fjalë për një futbollist shumë cilësor, është një lojtar shumë modern, një futboll, një mesfushor modern i ditëve të sotme. Ajo që mund të them për të është se karakteristikë e tij është që njihet si lojtar që tashmë në futbollin modern quhen box to box, lojtar që bën pothuajse gjithçka. Jam i sigurt që Toni Dongjoni është pikërisht një tip i tillë lojtarit, lojtar që jep maksimumin në aspektin defanziv, lufton, angazhohet, por po ashtu mund të dalë përpara me topin, mund të jap pasime të mira, mund ta dërgoj skuadrën tonë deri në 16 metrën e ekipit kundërshtar. Po, është e qartë se Fedati nuk është duke kaluar në formën e tij më të mirë futbollistike në ekipin e Lazio, por nuk mendoj se kjo do të ndryshojë shumë në ekipin kombëtar, sepse kemi pasur edhe më herët situata të tilla, por ka qenë pikërisht e njëjta situatë me të në Lazio. Mirë, por kemi parë diçka krejt tjetër të ekipi kombëtar dhe besoj që ekipi kombëtar për të është një lloj rasti goxha e mirë për të treguar se çfarë është në gjendje të bëjë. Ne kemi parë në kaluarën se sa e rëndësishëm ka qenë Vedati për ne dhe mendoj që ai është i gatshëm edhe tani për dëshmuar diçka të tillë dhe jam i sigurt se ai mezi po pret të tregojë performancë në nivel të lartë.